Mirë, banor, ti luan ta shtu komentet, komplimentet për njëni tjetrën, a e një gati me vazhdu me temën e parë që kemi për sonte. Qka pja mërmenja që tema e parë? Nuk e dim. Nuk e dini, o? Ja. Mirë, kemi përgadit një klip me gjitha thashëtheme që jo mbu gjatë këtyne ditë të fundet, krejt fjallët, krejt ankesat për njëni tjetrën, të përmledhura me një klip. E ndjekim klipin dhe më pas këthemi mi diskutu së bashko. A erdhe mena, a erdhe për Lorën. Një 22 vjeç, po unë jam 33 vjeçe. Oj zemër, më fal për të shkollën, do të thotë ajo, jo unë. Një femër që është me fëmijë, unë nuk e mbroj. Një femër që është Oca, nuk e shof dot fare për shembull pjesën e Samedit kur s'ka vet llëmer në shtëpi. E kam frikë kur e shikoj për zot, nuk e di, e kam frikë kështu vetveti. Me do notën gjum. Po pra, u zot. Notën se isha smut. Se zgjë fëkon të këtë në qenështë në gjumë, më në pëshpije. Më të shumë, supë në më zëtë përë. Anë e gjumë, a e... Jo. Më tha e ja. Gjela kupton më shumë nga... Po, ashtë nga Andrea dhe nga këta tjerë. Kupton të gjera më shumë si nga mua, si nga tjedri. Kupton si ka kalu vetë këtë gjera i. Kurse Andrea nuk është se i ka kalu shumë, është shumë i vogël, nuk di shumë gjera për këto lidhjet. Të shkiqore, do është? Lekë qofë, ti arri a i qëllimin atë që ka dash dhejmë sot më shtri muajnë kërvat të rihun me atë. Si shkoj unë me atë, se s'dja të shkoj me nej tjetër, që shkoj me atë. Ti është ja kam lonë konfidencën dite kur ka fletë këtu jashtë, që fillohë pësaj se merë dhe i kërës që dash, po ishte i pari që u qunë kom. A i të nesë pësaj vizion të, u vla, kush është a i të fuzi mu dur, të u shok, jam buru në, se po janë zjerë këtu në mes të kamerë. U a fërën duaj edhe unë shparë, ishe edhe tim të ulini, ta është gjonë atim së shqipë, ta është tesh nuk të kuptoj se qa fletit, ta është se flet me to gjonë e vetë. U tremë, se me? Jo, mu të ramë ju, po dyqy shumë bërë interesantë, se këtë gjore për me s'kene shtirë. Da të kuptu, be. Kër kam vjerë bërë me fletë salonë që po... Jone, para 4 ditet... Si lej për bajqe, si lej për në qukë, ba. Po, a? Jone, kështë nej, no? Kur doni librat e vë, kështë tash, vi, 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 vi! E, u, të kom pa o ty, që shto i akon... Po, që të kërja për gjelonë cokolade, nuk ka është. Mua me lëzu pak se u lëdhe. Edhe kesh ishte të rejtë. A ka të ke pa? Veç një katër herë. Si shpejt, si shpejt. Edhe tha, aaa, ku flejt je mirë shumë. Frejda të me këtë kështo. Aman, si pëllë ma përskej nëse për të i. Kali mira. Ha? Kalli mirë, a gjeri mirë? Ti ko burë se nuk pluj mamë me Samedit si ma njërë për mrapa më tuti. Po jo, burë sa e gjurë në ban. Po jo të nko s'to fërku, burë. Nuk di më baj lëdë burë. Jo të nko s'to fërku. Se doli gjo, Elizabetës nuk i doli gjo me mu, se aja dandu me lës. E peti dje që a kishtë në tonë të? Zote në rujtë. Unë se kisha pasë, se sam kishtë zoj gjume. Nuk e di, për edhe Elizabeta, me tjerë flenë, me men tjerë flenë, me tjerë men zjotë. Mësë më djerën më me Elizabetën farë, se nuk du t'ja ja për rëndësin më famën ti ima sajtë. Kur t'i kushtë, thotë s'kam pëlqim, nuk t'i e pëshkasë. Po, nuk t're novë. Ajo më rrishë që ka të orë, me hajde t'pull të qikë, thotë, dalin gjimet. Se së rion me femën e si puna asajtë farë. Po, kina me forë. Po tjetë ajo jashtë unë i fusë blogun edhe mos ndilë për pare e dhem të të shtypë e makinë. Ta e kënë shkuj ty gëzim të doli loja që po bë. Muse duat e o Maria, unë nuk e duat e njeri. Unë Elizabeta në bëj që të më lëpi komën. Një femër e bëj aj shumë të vim rapa, se ake i denë, po zdu. Si shok se ka meritu me respektu. Unë nuk mundem ty të qëpë mësumë se shok, po qatë bëj orë planë, unë nuk shofë. Unë nuk du të shofë me si mu ma ka shpif. Se e shofë suratin vje për t'vjellë. Allah se Allah. Kete. Allah se Allah. A e se kë është ka pëlqim për të vendësën? Ku shopës? Gjela? Po, shfarëtësë. Gjela. A ty i këtë troni, është i këtë troni kocëve se jep deklarate për mu. Nëse pa një moshku, pa një pa dy, kisë mu e të vejese. E pati mu tim. Kuptoj se du të bëzë zarë, kaj. Kuptoj e gëzim. Gjënë, e të kuptoj shumë një e kuptoj. Por e shëse Marijes, sa të talë për këto ka pjevon lëgaria, ja. Në jemi me gjuj laf për mu, shpartena, ja.
Se i thash unë djerë që më si bo gjonat me i nada në i bje. Po ti tha qa krau madhi, që tu atu qa krau madhi, më thash më si bo gjonat me i nada. Që ka përnu të do? Tha shumë që përqesh që ti? Unë mashkullin, se kam trahtu kur, tha. Nuk jam në ata që trahtu. E, edhe më thash duke. Duke është në fakta.